Reagimi i faktorit ndërkombëtar dhe shoqatës së gazetarëve të Maqedonisë ka ndryshuar qasjen e zëvendës kryeministrit për çështje europiane Fatmir Besimi ndaj televizionit Shenja. Në ndërkohë që para disa ditëve ai ignoronte pyetjet e TV Shenjës dhe përgjigjej me faleminderit, sot ai jo vetëm që u përgjigj, por edhe ja përktheu kolegëve të mediave maqedonase përgjigjen e tij. Se të besimi, si e komentoni qëndrimin e ambasadës BE-s në lidhje me ignorimin që i bëni mediumeve, ju si promovues i vlerave europiane? Një rrët parë nuk ka të bëjë me asnjë ignorim dhe asnjë mediumi dhe ne jemi të hapur për të gjithë dhe komunikojmë ne të gjitha mediumet, varësisht nga tema, ashtu edhe përgjigjëm, ashtu që nuk ka qëndrimet e killa. Për të mos mjaftuar me kaq, Besimi përgjigjen e pyetjes së TV Shenja e tha edhe në gjuhën maqedone, por duke i ndryshuar konotacionin. Prashënje veshe vodnos na sluvat të në izrazuvanje, e kovë dhe ka vod të kod në 2016, qështetëm i posakuvam në site mediumi vë Republika Makedonija po uspeshna godina, po golema transparentnost i po dobri ocenki vodnos na slobodata në izrazuvanje. Kujtojmë qasjen e Besimit ndaj TV Shenja para vërejtjes nga ambasada e BE-s në Shkup. Ju falenderit vetëm për gjigjemi edhe në pyetjet lidhur me temën aktuale. A ka dikush pyetje, dikush tjetër? Sot jemi në Ministrinë e Ekonomisë. Deri më tani, jo vetëm zëvendës kryeministri Fatmir Besimi, por edhe ministrat e tjerë dhe funksionarët e BDI-s, përfshi këtu edhe krenët e komunave, refuzonin pyetjet e televizionit Shenja, pa arsyetim. Kjo qasje funksionarëve të BDI-s nxiti reagimin e ambasadës së BE-s në Shkup, e cila i kujtoi atyre rekomandimet nga raporti i Komisionit Evropian për vitin 2015.